solo terrorista. Harlem Shake në fillim u bë i njohur në Harlem të New Yorkut në vitin 1981. Është nisur nga një njeri me emrin LB, cili ishte një alkoolist që vallëzonte sipas kërkesës. Që në fillim, Harlem Shake kryesisht është përhapur në zona urbane. Kolo terrorista. Mirë po incizimi e Harlem Shake nga producenti dhe DJ Amerikan Bauer në maj të vitit 2012 e shëndroj muaj më vonë këtë këngë në valzim hit botëror. Ishte fillimi i muajit shkurt të këtij viti ai që shëndroi Harlem Shake në fenomen botëror. Madje ai ka arritur të depërtoj thellë në përshoqëri të shteteve të ndryshme të botës. E bën ekipi i notuesve të Universitetit të Gjorgjisë. Harlem Shake vallëzuan edhe ushtarët norvegjezë e amerikanë. Ky lloj vallëzimi u përhap edhe nëpër kompani, shkolla, stadiume dhe shumë vende të ndryshme. Por kush e bëri Harlem Shake që të jetë kaq i popularizuar? Padyshim se YouTube si dhe rrjetet sociale kanë luajtur rolin e tyre. Sociologu kosovar Artan Muhaxhiri mendon se njerëzit i bashkohen masës, sidomos në raste dëfryese. Atëherë, si është e mundur që një vallëzim i tillë të bëhet fenomen për një kohë kaq shkurtër? Po, njerëzit kanë nevojë edhe ndonjëherë që të ikin prej realitetit, posaçërisht kur ai realitet është i vrazhd edhe kur nuk është ashtu siç e dëshirojnë ata. Këto ngjarje, këto fenomene ndonjëherë shihen edhe se një lloj ikje në mënyrë që të gjendet diçka, çka do të jetë një kontribut pozitiv në jetën e tyre në krahasim me jetrat e tyre që janë të vështira. Harlem Shake ka arritur të bëhet hit edhe në shoqërinë kosovare. Madje vallëzimi i çmendur është shëndruar në hit edhe në shkollat dhe kompanitë të Kosovës. Gjimnazistët e Gjevde Dodos në Prishtinë me Harlem Shake e postuar në YouTube për 3 ditë kanë marrë me mira klikime. Inspirimin e ku marrë për shkak se ja ka njësë dhe me thonë u bu si hit, ja ka njësë me bu ketë edhe na dok interesant dhe me thash me bu dhe shok mi bindë të konë qaj se dhe ata kam pas qef, mirë, e këna bu letë. A ju ka pëlqyer mas ne video që keni realizu edhe sa klikime i ka marrë dhe qëtash? Video na ka pëlqyer, mas e kemi bu dhe na. Edhe klikime, për e të fundit kërë këmë qyri në konë 700 klikime. Edhe njëra nga kafeteritë e Prishtinës publikoj një Harlem Shake kreativ ku vetëm për 2 ditë kanë marrë me mira klikime. Atëherë, ku jeni inspiru me bo Harlem Shake-in, pasi që u bo shumë hit, edhe a e ke pas vështirë mi bind kolegë të punës me marrë pjesë në video? Nuk e patëm qaq vështirë me bo, ne si disa hezitojshin, po fund të i bind ta gjithë që me bo. A ju pëlqej video që shka dojlë për fundimisht? A jo bashkë shumë, shumë veç mirë kja, pe, qysh me numë, me konë ma mirë me numë, po së dulë qaq mirë, po mirë është të ki. Qa ke pas vrejti dhe që kam për fundim? Aj, më kanë kritiku për kukëll, se së kun kukla me e mave, bële. Qësho kukla për momentin, a është mirë? Ma mirë. Kolo përdo një qatë.
Për hapjen e stilit të vallëzimit Harlem edhe në Kosovë, sociologu Artan Muhaxhiri e vlerëson si dukuri që nuk do zgjas shumë. Këto fenomene janë afatshkurta, edhe pikërisht këtu është edhe e mirë atyre apo dobi atyre, sepse mundësojnë kohë të shkurt që të largohen prej problemeve dhe të lashave të jetës përditshme, edhe që të kenë emocione pozitive, posaçërisht kur ato kanë të bëjnë me vallëzim apo me muzikë. Harlem Shake është teknikë shumë e lehtë për të realizuar. Ajo fillon me vallëzimin e një personazhi për t'u bashkangjitur më pas dhjetra apo qindra të tjerë. Ky vallëzim zgjat vetëm 30 sekonda. Sipas ekspertëve, thjeshtësia e konceptit të Harlem Shake lejon që njerëzit të krijojnë variantin e tyre të veçantë, duke e bërë versionin e tyre, por duke ju përmbajtur elementeve themelore.